nga kuzhina Nerit, sot kam vendosur për gatit pitolka, një recetë shumë e shishme, shumë të mira bëhen për iftar ose për sefer, përbërë se që na nevojitën janë 300 ml me qumsht të ngrohtë, mandej 300 ml me ujë të ngrohtë, një lugë të gjelës me krip, një lugë të mesme me sheqer, moja të bukës ose kështu ose pluhur, edhe 50 ml pra me vaj, mill, deri sa të troshet brumi qesim, nuk e moti pra millin, e shepni tashti. Tash fillojna pra me përgaditjen e pitolkave. Në mikser tashti hedhim pra 300 ml me qumsht të ngrohtë, 300 ml me ujë të ngrohtë, 50 ml me vaj, kripën sheqerin, moja të bukës pra, një 4 orë kështu të freskët. Edhe e përzina pak me mikser. Dhe sa të shkrijet moja të bukës. Shti shkojna duke shtu pra millin dal nga dal. Dhe sa të troshën një brun pra si kurse normal krejt bukë. Për iftar ose për sëfër të kënoqin. Brumin tashti e kemi përzim me mikser. Duket kështu pra, tashti e largojna prej mikserit, e ngjeshim pak edhe qesim në një enë të thellë pra që të dyfishohet për një orë i mbuluar me najlon të kuzhinës. Brumin nuk duhet me qenë edhe shumë i fort. Morim pak mill. Se që përshefni në veda, jo me qenë shumë i fort, amo, trashtia me qenë kështo. E në gjeshi me duar. Kemi nxjesh brumin, vetëm pak mill e qesim në enë, edhe brumit duket kështu, tashti e mbulojna pra najlon të kuzhinës qashtë, se folit kuzhinës, edhe lem pra brumin të dyfishohet për një orë. Në kuzhinë pra temperaturë të dhomës.
te brumi mbas një ore është dyfishuar. Se shpërshet një prap e hekim dhe najlonin ose foljen e kuzhinës. Edhe qesim pak mirë në rast kuzhinës. Brumi është orë perfekt. Po ashtu dhe pitolkat dalin perfekt. E ndjeshim pak edhe i dojna pitolikat. I kemi nda edhe pitolkat. Ta shti i mbështjellim këto si kurse kuleqt për pite kuri. Dhe kulisim një mirë. Të pitolkat i kemi rrokullis në mirë, vetë me duar i shtrina pak edhe i qesim në tepsi ku kemi qit edhe letrën për pjekje. Për mi i lyna vetëm me kos edhe fara normal i qitni sosomit. Pitolka nuk ka hishi, nuk ka hishi pra dhe Ramazani.
kemi shtri edhe pitolkat me dorë, kemi ngjesh pak tashti, mbulojna tepsijat edhe për 15 minuta që qëndrojnë pra të pushojnë edhe për 15 minuta pra pitolkat e mbuluara me salvetat e postert. 15 minutave i largojna pra edhe salvetat që kemi mbulu edhe pitolkat. Tashti i lyna me një herë me kos edhe ja u qesim dhe forat së somit. I shtina me një herë në furën e nxehur në temperaturën 200 gradë që të pjeken pra për 15 minuta. I lina pra me kas. Mi ja qesim pra farat së somit edhe me një herë i shtina edhe pitolkat më pjek në furë pra në temperaturë 200 grad për 15 minuta. Pitolkat e para i kemi pjek pra temperaturë 200 grad për 15 minuta, duken kështu pra shumë të leta edhe te për të sheshme, tash imbulojna me një salvet postërt, e kemi shti edhe të pësin tjetër me pitolka më pjek. Pitolkat i kemi pjekur, pra duken kështu, janë pjek shumë mirë, shumë të leta, po ashtu dhe për funi janë pjek shumë mirë. Për iftar janë hazër, ku shkos mi të vogël, normal se du të më përgadit edhe ma për para, sepse fëmija nuk presin deri sa të bëhet iftari, por për iftar pra ju knoqin, unë i këmë përgadit edhe për fëmi, edhe për iftar, për neve kësmet. Mbrëmje, ju nëse i provoni, ju befshin mirë, ja vlen me të vërtet me i provu, këtë recetë bëhen shumë të mirë, si kurse për iftar, ashtu edhe për syfer, nëse i në antarë të familjes ma shumë, normal e dy fishoni edhe mosën e brumit. Kjo ishte pra një recetë që desha me ndo me juve. Tashtë e doj veç një në mes, e shifni si duket nga brenda. E shifni pra brenda, pa më këtë buta dalin, me të knoq, me të vërtet shumë të mirat bëhen. Tashti e morim vetëm një shport bukës edhe i renditim pitolkat, i mbulojna me një salvet edhe pitolkat u kryn. Një recetë që asë një herë me të vërtet nuk dështon, po gjithmonë dolin njëjtat, kështu të buta, të freskta, si dhe mos tashti për muajnë e pekuar të Ramazonit pra, me i përgadit freskta me të kënoq shpirtin. Kështu pra duken edhe pitolkat, juve përshëndes për zemërsisht edhe një herë nga kuzhina Niri Gjithem, deri në recetën e rovës. Miru pofshim!